Po po ne jone, jemi në punë, jemi në punë shtetit, s'ka lidhje, po çaj mon 300 euro, po apet jemi knoshin që e kam punën edhe që punoj, që nuk i bëna më fjosh diku. S'ma se me dalë, veç më më tranu me bëna e pa bëdhaki me bëna. Çka për bëdhaki me bëna? Po çka me bëna? Shqiptari tranuve si del jashtë, bëna e se, unë jem kështu, jem kështu ti sjell qelëzat, a dikush jam unë, a dikush jam im konë poshtë, jam kohë adin që kom posë, këto e kom posë ato, s'ka posë kujgjë, po jem po tashtë, jem po dosë, jem po frajera, jem po... Po mëj me thonë jem tranue, shumica jem trend, që shkojnë pak si trend, e vinë edhe ma trend. Përshëndetje. Përshëndetje, me jem pëzit alimaj pej të hinit, të lojë e hinit ato, lojë jem shkret. As vje kush me na vizitue, as vje kush jem vlabë katastrofë. Gjysa e më smut jenë babë, vlaznije, ketë kam smut, me se jenë kështia, ketë smut jenë për kanceri, se smuja ato plën një malë. Ase jem të jekëm, asë shko në qmonë, nuk jekë ma shumë se që jekëm në ato. Jem shumë gjenit keqe, mjerë ushë me kem një kryetarë, që tri mandate për mërë, a i koni qatuit, Po do të ashtu dollë në Dubaj, drejt që di ku dollë. Dubaj? Dubaj zero dollë, në Dubaj veni matë mirë. Pse, shko këqyre, ku jem na, ku është taj? Ti është taj kryetarë? Kryetarë, Gjafer Gashi qaj. Qaj kryetarë, ase, na nuk jem kundrejtina kushtë, ne akë në dhonë votën, po dhe të punëm dhe dhe. Ne në kalonë shkretë, edhe ka tu një vetë është. Ka tu një vetë, na jem lodgja e hinit e tu, me orë vesh me këshyut mërë. Lagja hinit, pëse bëjë thëjë lagja hinit? Pa e plënit, se kështë tërmetrona obilicit, këtë ato, jenë e fushë Kosova, këtë jem autostrada në ka ngujue, 23 shpi jem ato, në ka ngujue. Qa kështë ndash me ndryshu ju këtë pjesë? Kështë ndash me ndryshu si të në popële. Me jetue, me jetë mirë, me posë dhe rrugët mira, me posë dhe jetë mira, me s'po thonë me më punësue. Su puna me më punësue, me posë një jetë, me posë jetë që kryetor, me falendërua, masanina, a me thonë që këtë kryetor ka koni mirë. Pas më e falenderoj une, se në shkollim këmë me to, jem këmë nësës më e falenderoj që s'ka punu kushtë të na. Ta është t'ka punu për këta gjepat huj, a për neve jo. A përroj që kretë për gjepat e huj punoj? Pa, normal, pse? Më s'povjeshtë të për ty e për mu për punon? Për gjepat huj, edhe për asë. Ka për tjetërim shëj tjetërit. Vjen aji, thot jam i mirë, vjen dhe t'ja e vëzhvotin. Si t'ja e vëzhvotin, së njetë mu. Mu për vedi familjarët mi, ku jemë në ato, 20 shpi, 30 shpi, që tri mandatë të sorë në herë me thonë, te pi një kafe bre, anë një kafe me të pi, vishë më shëtit, me orë në shëtitje, sorë. Qëka me bu me to? Me morë me luhata? A më tërkën? Qo, sa, a punon? Pa punoj, jone, jemi në punë, jemi në punë shtetit, s'ka lidi, pa qaj morë në 300 euro, pa apet jemi knashin që e kam punën, edhe që punoj që nuk i bona me fjosh dikune. A të ka shku në menë me dalë jashtë të ti? Po më ka shku në menë, po ku me dalë? Fëtëmin e vogil, fëtëmin e si familje, në sensë, s'ma më rëmeni me dalë. S'ma si me dalë, vesh më tranu me bëna e pa bëdhaki me bëna. Qka për bëdhaki me bëna? Po qa me bëna? Shqiptari tranuve si del jashtë, bëna e se, unë jem kështu, jem kështu ti sjellë qelëzat, a dikush jam unë, a dikush jam im konë poshtë, im konë adin që kom posë, këto e kom posë ato, s'ka posë kujgjë, po Jem po tashtë, jem po dosa, jem po frajera, jem po trima, jem po ketë, jem konë tremi, jem konë këto, e konë posë to, e konë posë to, s'ka posë kërgjë. A vë të vërë, një vestarë, për gjitha të tasë, për të vërë në tranu, për shku atje? Pa, si, mëj me thonë jenë tranu, shumica jenë trend, që shkujnë pak si trend, e vinë edhe ma trend. Se jenë shku trend, e vinë edhe ma trend, se i meshmi nuk shkujnë fort, shkujnë dë që kanë punën në sigurt, ase shkujnë. E ka dikën familjore, e ka dikën asë, ja bënë në urenë. Po dhe qaj familjore apet të drëdhën e tranën këtë. Sukcese. Kërëvjeri, kërëvjeri.